përthimi në Stambol, nuk i kurseu as të miturit. Jam bërë të ditur emrat e tjerë të viktimave që humbën jetën në shpërthimin e ndodhur, ditën e diel në Stambol. Adem Topkara, bashkëshortja e tij Elif dhe vajza e tyre dyvjeçare Eli Zilaj, kanë gjetur vdekjen tragjike në sulmin e Stambolit. Media turke raportuan se viktima po ashtu mbetën edhe një baba me vajzën e tij 3 vjeçare. Gruaja e dyshuar si autore e sulmit është vënë në pranga nga policia dhe pamjet janë bërë virale në rrjet. Ministri i Brendshëm turk ka akuzuar kurdët për sulmin e ndodhur në shtetitorën e populluar të Stambollit.